修起来。你要没有，谢谢。阿廖，你记。你要没有？阿廖，还没弄弄弄。Louis， 是。我给你进了哪里去？你怎么在我上面看你的家里的东西 ？Please。De ce? Un sot, jo para, as, nuk ka si gjysë ore, që e pash për herë parë atë videon ku ti afrohesh televizorit. Kikare! Për zotën po, beso, sa e pash e ngella, dhe koincidoj fix me ditën sot që i përcolla nanën në aeroport. Edhe, ku dhe ju të bëhën, të po edhe moran telefon disa miq të i thonë, aman, a njëth kush atë zonje, ma gjeni numrin, ato fillu në njosh video në TikTok, po interesohemi, ku në tha një tonë në Amerikë, janë numrin i qunit, pastaj mora Blendin, folla me Blendin, dhe jam të u këthin nga puna, po ikin shpi, ku t'ikin shpi, e këshu, do t'jam numrin e mami, ta më rrë vetë, si e? Me gjitha të prap e bajbete, tani kam i atë të muaj që kam dalë nga, kam dalë në pension. Dhe atë dit kam qënë ato stafat të këtërë një tëmë. Jini knaqë shumë, më aprove më dhe tonë, po nuk gjithesh ato se ata më të linin, ata të sigurinit e një meti. Me tha pra djali, tha ti si manë me në thase nga që kishte shumë njështë dhe këshu, po e kam siel tha nane dhe koncerti kur ishe tha, u knaqë tha e këta ku tha dhe ke ba foto, po i thosh. Nuk e mua shaman që ishin shumë e kështu. Nga të pasë më dhe ti ta kom plonë. Kishte qënë edhe djali jo të Shqipërim, kishte pa me nanin e me kjarën të hangër darë, po tha merë dhizër, tha mua afru, Blendi. A shumë më tha, ta, po përse së kërë dhe ti ta kojë, e mori të zonë të mishke të shumë njës, ata po hanin bukë, dhe së mori, do keni ratë një rë tjetër. Kur të vishë herë, tani, kur të vishë herë në tjetër, kjo është numërim, ta regjistron Blendi, po.